Në vendet më të zhvilluara, bujqësia është faktori kryesor për zhvillimin ekonomik. Kosova ka potencial të madh për bujqësi. 53% e tokës është bujqësore. Por sa hektar me molla i ka Kosova? Sa gjethe, dele apo bletar? A ka toka jonë mjaft grur? Merë një pies në regjistrimin e bujqësis që ta ndihmojmë zhvillimin e vendit. Regjistrimi bujqësis në Kosovë do të mbahet prej 1 deri me 29 orë. Merë pies në regjistrim, kontribua në zhvillim.